kam përshtypjen që Kina shikon interesin e vet. Në fund fundit Rusia izoluar ekonomikisht dhe politikisht nga perëndimi mund të kthehet vetëm tek Kina për të shitur me gjysëm çmimi, le të themi, ato që s'mund të shesë diku tjetër. Kjo që ka për Putinin nuk është diçka e riparueshme, nuk e shoh që ai mund të kthehet prapë tani dhe të luajë në fushën e perëndimit, kështu që i duhet Kina. Po sa i përket më saktësisht çfarë mund të bëjë Kina, mendoj se Kina në vetvete ka një rol ndërmjetësuesi që mund ta luajë. Ka disa faktorë që Kina i konsideron në këtë moment, pavarësisht atyre deklaratave për misi pa limit, por limiti u pa tek votimi. Ka konsiderata ekonomike, ka konsideratat politikës së brendshme Kina dhe ka konsideratat në planin geostrategjik. Nga një fjali për se cilën do të thoya që të kemi të qartë pozitën e Kinës përpara se të arrijmë në konkluzione. Domethënë, në aspektin ekonomik, Kinës nuk i interesojnë rritja e çmimeve të hidrokarbureve apo pasiguria e tregut, sepse importon diku 60 apo 70% të naftës që konsumon. Është konsumatori i dytë, pra më i madh pas Shtetit Bashkuar për këto hidrokarbure. Kjo cënon drejt për drejt rritjen ekonomike të Kinës, që është shumë e rëndësishme për atë marrëveshjen popullore që ka brenda për brenda edhe politikisht. Në planin e politikës brendshme, prandaj doja të dilja nga ekonomia tek politika e brendshme, Kina si vjet ka kongresin e 20 të Partisë Komuniste Kineze. Kjo është një event shumë i rëndësishëm, jo vetëm për Partinë Komuniste të Kinës, por edhe për Xi Jinping, i cili kësaj radhe do të marri, me sa duket, në këtë kongres jubilar që ka në Kinë, do të marri edhe për herë të tretë mandatin, një termin 5 vjeçar për të udhëhequr jo vetëm partinë, por edhe Kinë. Dhe ky është shumë moment i rëndësishëm dhe kam përshtypjen që Xi Jinping edhe Partia Komuniste Kineze janë shumë të interesuar që të mos ndodhin trazira të tjera të cilat do të ndikonin brënda për brënda. Dhe në planin e pika 3D fundi, në planin geostrategjik kuptohet se Kina kërkon të të balancoj forcën me Shtetet e Bashkuara dhe për këtë ka gjetur një formulë bashkëpunimi me Rusin, por jo pa kushte. Nuk është aliancë pa kushte si që është alianca e NATO-s. Pra, kjo duhet të shpjegohet më qartë, sepse ne dim që historikisht Kina dhe Rusia edhe janë përplasur, bile në 69-ën janë përplasur edhe në mënyrë të armatosur. Kështu që po t'i kemi të qarta të treja këto komponentë, kam përshtypjen se e shikojmë që më tepër Kinës do t'i interesonte të luante rolin e ndërmjetësit, se sa të luante rolin e mbështetësit të Rusisë pa kushte dhe të hynte në konflikt me Shtetet e Bashkuara, konflikt ekonomik, po them, me Shtetet e Bashkuara dhe me Bashkimin Evropian, që në fund të fundit, po t'i vësh të dyja si tregje, pra Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, janë diku 18 deri 20 herë më të rëndësishëm, më të mëdhenj se tregu që Kina ka në Rusinë.